Pavarësisht se një pjesë e plazheve, kryesisht në jug të vendit, duket sikur janë braktisur nga turistët, shifrat e Institutit të Statistikave tregojnë të kundërtën, të paktën për muajin maj. Sipas Instat, numri i net qëndrimeve në maj u rrit me mbi 66% krahasuar me një vit më parë. Pas pandemia, gjithmonë në çdo kuptim shoqërohet me një shpërthim të rritur që në kushte normale duhet shkojë deri në 20-30% më shumë se sa periudha normale. Por braktisja e jugut në qershor e korrik nga pushuesit për ekspertë turizmit nuk është thjesht një perceptim dhe kjo e ka një shpjegim. Po plazhet e jugut nuk kanë patur asnjëherë turist të huaj ose nuk janë bazuar asnjëherë në turistat të huaj. Plazhet e jugut i kanë shërbyer tregut vendas. Turistët e huaj nuk shkojnë të lidhin kontrata me në destinacione që janë më shumë se sa një orë e gjysmë larg aeroportit. Rritja e çmimeve gjithashtu ka pasur ndikimin e vet. Ka ndikuar fort, nëse unë diskutoj dhe gjykoj që do të pritej një rritje 20-30%, rritja e çmimeve ka frenuar rritjen. Rritja mund shkojë deri në 15% krahasim me 19-ën. Sipas të dhënave të Instat, qytetarët nga Kosova, Italia, Holanda, Polonia e Gjermania frekuentuan më shumë vendin në muajin maj.